Rreth 36.000 maturantë do të zhvillojnë nesër provimin e dytë të maturës shtetërore, do të testojnë njohuritë e tyre në lëndën gjuhëshqipe dhe letërsi. Ndërsa provimi i matematikës do të zhvillohet më 17 qershor të 2019. Provimi nis në orën 10, ndërkohë që maturantët do të paraqiten në ambientet e shkollës një orë gjysmë përpara për të shmangur kaosin e ndarjes së tyre në klasa, si dhe për të kryer kontrollin e nevojshëm. Sipas udhëzimit, maturantët do të qëndrojnë në 1 metër distancë larg njëri tjetrit në një klasë me 15 nxënës, ku të vetmet gjëra që u lejohen janë mjetet identifikuese, stilolapsi dhe vetëm një shishe me ujë. 2 orë gjysmë është kohë zgjatja testimit të maturantëve për që një pjesë e konsiderueshme e tyre dalin më shpejt. Ndërkohë në udhëzim bëhet me dije për të gjithë maturantët e vitit mësimor 2018-2019 se provimi me zgjedhje do të mbahet në datë 24 qershor. Tërheqja e testeve të provimeve të maturës shtetërore 2019 bëhet sipas grafikut të hartuar nga QSHA-ja dhe të miratuar nga Ministria e Arsimit dhe Sportit. Përfaqësuesit e postës shqiptare tërheqin në QSHA materialet e provimit një ditë përpara zhvillimit të provimit përkatës. Materialet e provimit paketohen për çdo qendër më vete. Shpërndarja dhe grumbullimi i materialeve të provimit bëhet mbështetur në rregulloren e maturës shtetërore 2019 në Republikën e Shqipërisë. Provimet kombëtare të maturës shtetërore 2019 zhvillohen në qendrat e provimeve të përcaktuara nga Komisioni i Maturës Shtetërore në institucionet arsimore vendore, përgjegjëse për arsimin para universitar, mbështetur në rregulloren e maturës shtetërore 2019 në Republikën e Shqipërisë, theksohet në udhëzim.